Po. Sa përgjigja, përgjigja që të bëri Klodit. Po. Për Klodit mund të them që kam qenë dhe jam krenar për punën që kam bërë te gjykata krimeve të rënda. Kemi pasur jo pak raste të cilat kanë pasur bazë përgjimin, por kanë pasur përgjimin procedural zoti Bledi. Kanë pasur përgjimin e bazuar në ligjin shqiptar dhe në kushtetutën e Shqipërisë. Kemi pasur përgjimin e individualizuar ndaj personit apo persona si që ka neni 221-3 kodit procedurës penale. O, këto atere, komunikim të lutem, ndërsa ne kemi neni 226 kodit procedurës penale, i cili ndalon përdorimin e përgjimeve në qëse nuk është respektuar neni 221 dhe neni dhe tjera. Dhe pikrish, ky neni 226 është i barabart me neni 271 të kodit procedurës italiane, e cila ndalon qarkullimin e këtyre rezultateve të përgjimeve të marra edhe nga jashtëtetit apo kudo tjetër, në qoftë se nuk është respektuar legjislacioni i vendit. Po mirë, më fal, një pyetje. Ktu është gjithë ndryshe. Rasti i Abilajve. Ishit dolën në përgjime italiane, erdhi në Shqipëri mbi to ngrit akuz për ministrin e brendshëm. Po patjetër, edhe ne kemi pasur me italian kemi pasur raste të cilat kanë qenë bashkëpunim dhe janë përgjuar. Jo, s'ka qenë bashkëpunim, jo. Të lutem. Jo, prokuroria shqiptare s'din asgjë. Porosi. Atëre ka ardhur me letër porosi, kanë vendosur, nuk ka pasur problem. Është tjetër ajo, Fevzis është marrë përmes letër porosi. Po zoti Ibrahim Llari do t'i shkojë nesër një dosje në tavolinë. Si klasifikon këto komunikime? Pra a do t'i përdor si indicie për shkuar te prova? Sepse gjitha gjykatat europiane i kanë cilësuar jo prova, po si indicie për shkuar tek prova. Mjet, po. Pra, si indicie, jo prova, se prova është fjalë e madhe. Pra, po të shikosh. Jo prova do vërtet, por provi me dakord, po. Pra, kjo as indicie. Pra, bazuar në gjithë këtë legjislacionin europian. Fakti që janë marrë përmes Europolit dhe Eurojust, në këtë mënyrë thot prokuroria kanë ardhur dhe këtë duhet na sqaroj se është edhe avokat në çështje. Atëherë ku i klasifikon avokati? I konsideron sot si indicie për shkuar tek prova? Këtë dua të di nga ju. Kanë qënë dhe janë, e kam thënë, edhe diku tjetër, pra nësishë më kanë dërprej fjallën në mes, një minjerë për policinë dhe organet listë bërësuse të Shqipërisë, për ta këtyër për të gjithë, për ta, jo për gjukatën, për ta quar procesin, ose luftën dhe krimit në shinat e procesit ligjorë, që mund të bëhet në forma nga më të ndryshmet, të cilat ose për të informuar për botën e krimit. Po. Pikrisht, pa, i ka të gjithë databazën aty dhe mund format janë nga më të ndryshmet, që nga të penduarit, shiko duhet kuptosh, që nga përgjimi procedural, po. Që nga veprimet e tjera që nuk po po tani pse mos ta thotë në gjykatë që kam dhe këtë përgjim që vjen nga Franca që ky ka vrar filanin. Zoti Bledi, ky përgjim është realizuar nga autoritetet franceze me kushtet që unë thash, të cilat nuk parashikohen në legjislacionin shqiptar. Dhe një franceze, holandeze, belge. Ato kanë qenë grup përbashkët. Po pra, ato treja. Po, Gjermanin e 5 çfarë të toshte. Prandaj quhet përgjim ndërkombëtar. Gjermanin e 5 çfarë të toshte lezove vet. Prandaj ka shkuar atje. Që të ndiqet rast pas rasti. Kombëtar morë zotëri. Po pra. Jo, jo. Po pra, sipas legjislacionit kombëtar thotë Gjermani. Dhe Gjermani ka thënë pikërisht në atë që ka shkuar. Po mirë, avokat, pse jeni kundër ju që këto thjesht të shkruhen nga prokuroria kur vin gjykatë? Sa do posu mbështetën në prova, ato bien. Pse as mos thuhet? Se mos thot prokuroria që ky person ka folur ska e CS dhe ka thënë do vrasin filanin. Dhe ne vërtetuam që e vran në bazë 32, të thotë se të dhënat e mbledhura në mënyrë të paligjshme nuk mund të përdoren. Fare, fare. Dhe një kohësi nga cmim për të filluar çështën. Si ka një problem me grisin para ato. Si ka problem me fondet europiane? Kemi një vendim. Avokat, avokat, unë kuptoj një gjë. Jo vetëm një gjë. Se këtu ka një problem. Në rastet kur dy persona flasin, ju të dy, bëni një bisedë me njëri tjetrin, implikoni një të tretë i cili s'del askund, këtë unë e kuptoj që s'ke pse e përfshin. Se personi mund mos ketë lidhje fare, pavarësisht kur vërtetohet pasaj. Jo, është gjë tjetër pra. Po, jo, por kur dy persona flasin vetë dhe personi thotë, "Shko vrite," dhe ai thotë, "E vrava, e qellova në gjoks, e qellova me kaq plumba, përdora kallashnikovin që mbaj filani." Dhe të gjitha këto provohen. Ti thua që këtë s'duhet ta fusi fare gjykata? Atëherë, vendimi i gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë që është në fuqi dhe është ende sot përbën, si thua, detyrim për të zbatuar nga të gjithë. Kjo është një situatë e re. Është i datë, një minutë, minutë. Është i datë e re kjo. 23.7.2009 për çështën ngrori. Është i vetmi vendim i cili përdoret në të gjithë doktrinën shqiptare, po lidhur me mënyrën se si përdoren
të dhënat e marra nga autoritetet e huaj. Po se po flisni për një kohë tjetër se në 2016 zoti Ibrahim Llari ka ndryshuar të gjitha ligjet në kuadër të reformës. Kanë vlerën e provës në qovë se janë marrë në përputhje me normat procedurale shqiptare. Atëherë si ka mundësi zoti Ibrahim Llari që i kanë planuar gjitha vendet evropiane? Lidhur me marrën e provës. Kanë dhe prova tjera vendet evropiane. Është e ligjit zbatush. Vendet evropiane nuk kanë futur njerëj në burg vetëm me skaj. Kanë futur me prova. Dakor ti profesorë që bën në këtë shkollë, janë dakord ndryshim. Provat merren dakord me ju, sipas ligjit të shtetit të kërkues apo në përputhje me ligjin e shtetit të kërkuar. Kjo është një situatë e rrezikshme. Një shtet mund të kërkojë që në disa formalitete, datë ne kemi zbatuar disa herë kur kemi qenë jashtë. Të zbaton disa formalitete. Mund të ndërhyjë pak më parë zoti Ibrahim Llari. Një minutë. Parimi bazë kushtetues që lidh provën me procesin e rregullt është sanksionuar në nenin 32-2 të kushtetutës. Si pas të cilit, askush nuk mund deklarohet fajtor. Avokat, dakord, dakord. Nga ana ligjore mundet, unë po thyes si një shikues që është në shtëpi. Atëherë unë nuk jam gazetar, zoti Bledi. Edhe nuk jam gazetar, por çdo njerëz që rrin në shtëpi, një minutë, një minutë. Një njerëz ligjish e gjyqtar. Çështja është gjykatë.